Do të vjojmë kështu së bashku këtë bisedë, pa humbur kohë do ta prezantoj, jemi me deputeten e Partisë Demokratike Ina Zhupa, e përshëndes. Faleminderit për ftesën, Edna, kënaqësi. Faleminderit juve. Sigurisht që unë e thash edhe në kryet herës, teksa prezantonim edhe titujt kryesor, do të flasim për atë çka shkaktoi tension në një farë mënyre tek studentët, të cilët ju drejtuan dyerve në të gjitha universitetet e vendit për të filluar kështu vitin e ri akademik. Ju keni qenë pjesë e mjaft kauzave të kësaj natyre, por pa diskutim edhe për sa i përket kritikës për mënyrën e menaxhimit që ju keni bërë lidhur edhe me pandemin. Pandemi e cila tashmë duket se është një situatë e vazhdueshme në vend. Si e pat ju këtë situatë ditës së sotme? Unë e shikoj edhe si pedagoge, edhe si deputete antare e Komisionit Edukimit në Parlamentin e Shqipërisë. Në fakt, ky vit akademik fatkeqësisht nisi në mënyrën më të keqe të mundshme dhe si rezultat i mos organizimit, mos koordinimit dhe çakordimit që ka qeverisja në vendimarrjet që merr lidhur me pandemin, por dhe lidhur me arsimin në Shqipëri. Konkretisht, le ta fillojmë aty ku realisht nisi. Me datë 26 gusht, Edi Rama, mbasi bëri një inspektim në konviktet e Tiranës, e tha si batut, si mënyrë të thënie në muhabetet që bënte në këto videot live që transmeton nga RTV-ja, që mund të vi momenti që studentët do të detyrohen për të vaksinuar. Menjëherë pas kësaj deklarate politike, komiteti i ekspertëve, që deri tani na kanë treguar më shumë që janë ekspert politik se sa ekspert shëndetësor, në gjithë vendimarrjet që kanë marrë edhe gjatë zgjedhjeve kur mbyllën dyert e migrantëve, vetëm sa ditë do të votohej dhe pastaj i rihapën prap, arriti të bënte një udhëzim, një urdhër të Ministrit të Shëndetësisë duke kërkuar që studentët të vaksinoheshin me detyrim dhe më pas të hynin në auditore. Ky urdhër në fakt nuk u shoqërua, e para nuk u mor në kohë, sepse kishim 2 vjet që diskutohej se si do të bëjë arsimi dhe kaluam në mësimin online, pastaj nuk dinim si do fillonte, kur do fillonte, dhe la një javë kohë për procesin e vaksinimit dhe për procesin e informimit. Kur themi për kohën, në fakt duhet kemi parasysh që dozat e para të vaksinimit nuk erdhën menjëherë, kështu që kjo situatë ishte në paralel dhe me atë se çfarë kapacitetesh do të kishte Shqipëria për të marrë pastaj edhe dozat e para të vaksinës, kështu që besoj se me këtë që thoni ju, është shumë e vërtetë dhe jam shumë dakord që do të thotë që është përsëri çështje e qeverisë, e organizimit të qeverisë për sjelljen e vaksinimit dhe për fushatën e vaksinimit. Ne kemi parë në Shqipëri dhe këtu vjen dhe mosbesimi i studentëve, po dhe i shumë target grupeve të tjera, kemi parë në Shqipëri vaksina që kanë ardhur të pacertifikuara nga EMA, kemi parë në Shqipëri vaksina që vinin me çanta, kemi parë në Shqipëri vaksina që nuk tregoi kush i sillte, kush ishte bamirësi që i sillte. Kemi parë këto ditë denoncime të vaksinave që janë në prag të datës së skadencës apo që kanë skaduar. Gjitha këto kanë bërë pikpyetje të studentët që janë një pjesë e kultivuar e vendit. Tani ti nuk mund t'i vendosësh brenda një muaji vaksinim me detyrim ose testin më të shtrenjtë 65.000 lekë të vjetra PCR çdo 48 orë, se ata janë studentë, dihen kush është kapaciteti ekonomik që kanë studentët, por dhe familjet shqiptare në përgjithësi, ose ndryshe ti mohosh të drejtën kushtetuese për të arsimuar. Mirë, bërja e testit të PCR-s bëhet edhe për të shkuar tek detyrimi, se s'mund ta bëj dot një student në një vend normal gjërat bëhen në proporcion. Dhe në një vend normal gjërat organizohen me kohë, njoftohen me kohë dhe qeveria është partner i njerëzve në fushatën e vaksinimit, sepse ju shpjegon atyre që është në të mirën e tyre. Pra, përpara detyrimit dhe vënien së rojes së një security privat, sot kemi arritur në absurd, roje të security privat që kontrollonin certifikata vaksinimit të studentëve shqiptar. Nuk është parë në një vend të botës, nuk ka as tagrin, as nuk është punësuar për atë, është për të ruajtur godinën e universitetit dhe jo për të kontrolluar pasur kontakt dokumenta privat, sepse vaksinimi, certifikata e vaksinimit është dokument privat i privacy-së, ta shikoj roja i shkollës, një security që kanë marrë për të rritë godinën. Pra një çorganizim total dhe studentët sot u përballen me një gjë që nuk duhet kishte ndodhur. Në fakt, sot duhet kishte nisur viti i ri akademik,
me një fushat të fortë sensibilizimi, takimesh, bashkëbisedimi të ekspertëve të shëndetësisë me studentët, që paraprakisht, por edhe sot, duhet kishte nisur me personel mjekësor dhe njerëz të certifikuar që ishin pjesë e universiteteve të cilët mund të administronin dhe certifikatat e vaksinimit. Ndalemi këtu, sepse dua të bëj një pyetje tjetër. Si do të ndodhte kjo, sepse studentët ishin tashmë të shpërndarë në për qytete, duke pasur parasysh deklaratën e bërë në fund gushtit nga kryeministri Rama, ishte e thënë një muaj më parë, dhe ata ishin shpërndarë në për qytete. Si mund të bëhesh ky menaxhim? Si do ta bënte? Si do ta bënit ju, Partia Demokratike, por dhe opozita në përgjithësi, nëse do të ishte në vend të qeverisë aktuale? Nuk do t'ja linim spontanitetin dhe deklaratave në Facebook të kryeministrit menaxhimin e pandemisë si fillim. Kjo është e para. Si e para. E dyta, nuk do t'a linim kur që deri në gusht mos kishim asnjë informacion se çfarë do ndodhte, sepse dozat e vaksinimit dhe fillimi i procesit vaksinimit ka gati minimalisht në fillim të vitit 2021. Që në diku nga mesi, nga fundi i janarit, diçka e tillë. Pra, që nga fundi i janarit e deri më sot duhet kishin bërë një strategji për arsimin e lartë. Dhe duhet kishin vendosur nëse studentët do të kishin me detyrim për t'i lënë kohën, mundësinë, hapësirën, të informimit, por dhe fizike për të qenë edhe për t'i bërë këto lloj vaksina. Dhe këto fushata bëhen edhe në media, bëhen edhe nëpërmjet mekanizmave online që i kishin të ngritura, sepse studentët studionin online. Po, ishin online. Unë kisha platformë me studentë e mi që bëja. Dhe kjo mund të ishte shfrytzuar njëta platformë për të komunikuar me ekspertë shëndetësisë, për të komunikuar me studentët, për të bërë një fushat sensibilizimi, por thjesht sepse një ditë i shikojnë që vaksinat nuk po bëhen, apo nuk e dim se çfarë po ndodh dhe e vendos kryeministri, dhe kjo prevalon një urdhër i ministres, prevalon të drejtën kushtetuese për të arsimuar, kjo nuk është normale. Në këtë rast, shteti bëhet partner me studentët dhe i ofron edhe teste falas për të hyrë, sa ata t'i mbushet mendja dhe të dëgjojnë gjithë informacionin që vaksina është diçka e mirë, e dur, unë vetë e kam bërë vaksinën, por e kam zgjedhur ta bëj vaksinën. Dhe është një gjë që ti ta zgjedhësh sepse je bindur që të bësh vaksinën, dhe është një gjë tjetër që ty të detyrojnë ta bësh vaksinën, se ndryshe të heqin të drejtën kushtetuese për t'u arsimuar, ndërkohë që ti e ke fituar me konkurse, me testime, me aftësitë e tua, me meritën, me preferencën dhe e zotron këtë gjë. Prandaj them që keq menaxhimi që është bërë nga qeverisja e Edi Ramës, nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Ministria e Arsimit, dhe duke i detyruar në një farë forme rektorët që të zbatonin, sepse në këtë rast ata janë thjesht zbatues të udhëzimit të urdhrit që dha Ministria e Shëndetësisë, dhe nuk besoj se dhe ata janë ndier mirë sot kur kanë parë që dita e parë e fillimit të vitit të ri akademik ishte një kaos. Eksakt. Mbas gati 2 vjetë mungesë, gjithë mezi e prisnin, sepse është dhe një moment shumë i rëndësishëm, sidomos për ata që fillojnë vitin e parë, që shkëputen nga një realitet tjetër familjar edhe të qyteteve të tyre, vinë me shpresa, vinë me dëshirë për të filluar dhe ti ndalon roja atje dhe dera dhe i kategorizon dhe i kërkon informacione personale që është e palejueshme edhe me ligj. Pra të gjitha këto tregojnë që qeverisja e Edi Ramës nuk e ka mendjen që të bëj strategji se si ti shërbej qytetarëve, se si ti shërbej studentëve, se si të bëj më të mirën për arsimin, se të njëjtat gjë e patëm për arsimin e mesëm edhe për nëntëvjeçar. Edhe po shkollat fillore. E filluan me 4 turne, e kaluan me 2 turne, brenda kur bën peticion prindërit vetëm që mos bëj e madhe e kaluan u zgjatën orët, që do të thotë këta nuk janë të organizuar dhe nuk marrin vendime duke u konsultuar realisht me ekspert, dhe jo me ekspert politik, realisht me ekspert, duke bërë strategji të fushës, që nuk janë njerëz që një kandidojnë për deputet, pastaj i kthehen komitetit e ekspertëve, por janë njerëz që realisht duan më të mirën për shëndetin publik, kanë njohuri për shëndetin publik dhe transmetojnë këtë edhe në politika publike në rastin tonë të arsimit. Sepse sot kemi çështjen e arsimit, mund të kemi edhe fusha tjera që mund të jetë mirë që të vaksinohen, target grupe, ku di unë, shoferët apo fatorinët e urbaneve. Po marr një rast thjesht për ta marrë si shembull. Pra nuk mund ta bëjmë në një moment pa menduar dhe të vëmë një afat brenda një jave apo 2 jave. Duhet të jetë një strategji e qartë kombëtare me fasha, me target grupe, me kohë, e shoqëruar me një fushat të saktë sensibilizimi
dërgjegjësimi, njoftimi, dhe jo me ultimatume, Ju mendoni me se kërcënime. me këtë kohë që do të këshilloni dispozicion studentëve edhe për të vendosur mbi këtë vendimarrje individuale, le të themi, ju mendoni se të gjithë studentët do të vaksinoheshin? Unë mendoj që situata sot do ishte ndryshe. Se vjen pak utopike, se nuk bëhet fjalë për 10 studentë apo për 20, bëhet fjalë. Dhe mësuesit e cikleve të ulta nuk janë vaksinuar në 100%. Po, është e vërtet. Pra, unë nuk besoj kur që në asnjë target group do arrihet 100%. Asë në botë nuk është arritur 100%. Se prapë do të kishte të njëjtën situatë me pjesën tjetër. Nuk do të kishte të njëjtën situatë, sepse një fushat e sensibilizimit, një fushat ku studenti ofrohet, shikohet si partner për të ndihmuar, do të çonte e para do rritje të shifrave. E para kohën e duhur për dhe ata të reflektonin dhe të bisedonin me familjet e tyre, por edhe si kohë fizike për të marrë dozat, sepse dhe dozat kanë kohën e vetë, marrë doza e parë, doza e dytë për të vaksinuar. Nga ana tjetër, nuk do të ishte kurse si një të raport, që do të thotë sot është shumica e pavaksinuar dhe një pakic e vaksinuar. Mendoj që do të ishte e kundërta, do të ishte shumica e vaksinuar dhe një pakic e pavaksinuar. Dhe nga ana tjetër, testet, falas, të cilat mund të ofronte për fillimin e mbar të vitit akademik, do të ishin një valvulë të shkarkimi për të mos ta parë këtë lloj, sepse dhe detyrimi ndonjëherë është më i keq se është e kundërta e asaj që pra kur ti thua çfarë po fshihet, pse duan të ma bëjnë, dhe ka lloj teorish që ju shikoni edhe në media dhe konspiracione të tjera që mendojnë të ndryshme. Që ta fshim këtë, ne duhet lëmë lirinë për të zgjedhur dhe mundësinë alternative të testeve falas për një kohë të caktuar që ata të reflektojnë. E kombinuar, thash gjithmonë, me informimin nga ekspert, jo politik, por ekspert realisht të shëndetit publik, infekcionist, njerëz që janë marrë me Covidin, por edhe me në përgjithësi me smundjet të cilat, apo jo smundje në këto rast, sepse është një infekcion, por janë marrë me shëndetin dhe ofrojnë garanci figura e tyre. Pra, kur ti shikon një person në televizor apo përballë, e di që nuk po shikon zëdhënësin e Edi Ramës, që merr vendime, hapen mbyllë kufirin kur të duash, hapen mbyllë shkollën kur të duash, dhe jo stadiumin 22.000 veta, s'ka problem, dhe jo teatrin e opera se shkon kryeministri me gjithë një sa të mbyllur se s'ka problem, dhe jo parlamenti që jemi ne me 140 plus edhe media, plus edhe staf me 200 veta, dhe studentët të presin aty jashtë sepse nuk lejohet në auditore me 50 veta. Pra të gjitha këto të kombinuara tregojnë që nuk e kanë seriozisht, se ti po ta kesh seriozisht nuk lejon në stadiumin. Pra t'i lini kohë për zgjedhje dhe jo për të menduar, për të ngritur dyshimet e tyre lidhur me këtë vendosi. Sepse po bëhet ky proces. Pra dyshimi tani është sepse te ne. Apo na gjenin si target group sepse na kanë në kontroll që mund na heqin të drejtën e studimit, dhe pse ky ngut për të bërë vetëm në një muaj shumë shpejt dhe i pa menduar që qoftë që nga janari kur erdhën dozat e para të vaksinave. Unë të doja të ndaleshim sepse jemi edhe në minutat e fundit, nuk doja domethënë ta anashkalonin edhe deklaratën e bërë ditën e sotme pak minuta më parë nga kryedemokrati Lulzim Basha pas mbledhjes së grupit Partisë Demokratike, i tha se ka gati kështu draftin për ndryshimet kushtetuese, pra ku përveç reformës territoriale dhe asaj zgjedhore, kishte një pikë të re, siç është edhe vetingu i politikanëve. Konkretisht, çfarë propozon Partia Demokratike sa i takon vetingut të politikanëve? Në fakt, unë vim pas mbledhjes së grupit në studion. Pikërisht, dhe unë prandaj nuk do doja ta anashkaloja këtë pyetje, duke qenë se keni qenë në brendësi të saj. Në studion tuaj, dhe të treja pikat që ju thoni, ndryshimet kushtetuese që lidhen me atë ndryshimet e njëanshme që bëri më pas Edi Rama, duke shkelur edhe marrëveshje, duke ndryshuar kodin zgjedhor me pseudo opozitën që kishte në parlament, reformën territoriale dhe vetingun politik. Të treja këto çështje nuk janë të reja. Janë të treja çështje që Partia Demokratike i ka ngritur, i ka trajtuar, ka propozuar një paketë ndryshimesh dhe në lidhje me vetingun politik që ju thoni, ne kemi marrë edhe mendimin e Komisionit Venecias. Pra i është kërkuar Komisionit Venecias nga Kuvendi dhe ka ardhur gjithë relacioni sepse ne e kemi parashitur këtë dhe në vitin 2018 vetingun politik
dhe u rrëzua nga mazhoranca sepse ata kanë frikë, sepse ata janë të lidhur me krimin, sepse ata kanë parat në offshore, se ndryshe nuk do të kishin asgjë për të fshehur në këtë drejtim të vettingut politik. Ata arritën deri aty sa futën dhe kriminalët vet, por fal dekriminalizimit kriminalët vet i hoqën dhe sot kemi prestanomet e kriminalëve brenda në parlament. Me që se jemi ke dekriminalizimi, ku ndryshon vetimu në politik që kërkohet nga Partia Demokratike nga ligji aktual për dekriminalizimin që është ekzistent? Është shumë e thjeshtë. Ligji i dekriminalizimit kap kriminalin që bëhet politikan. Dhe nuk e lë kriminalin bëhet politikan. Ndërsa vetimu politik kap politikanët që janë të lidhur dhe pastrojnë parat nëpërmjet kriminalëve, nuk justifikojnë dot pasurinë, kanë kompani në offshore, ose janë prestanome të disa kriminalëve që i drejtojnë nga mbrapa. Sepse dekriminalizimi çoi dhe nevojën në vettingun e politikë. Sepse ata nuk futeshin më vetë në parlament, por sillnin vajzën, sillnin kunatin, sillnin djalin, sillnin dhëndrin e kështu me radhë. Sillnin ca prestanome drejtor të Edi Ramës dhe i bënin antar të partisë dhe merrnin mandate. Dhe duke futur vettingun e politikës dhe duke parë çdo lidhje që ka politikani me kriminalët, me pasurinë e tij, me kompanitë offshore, me mënyrën se si ai ka menaxhuar paratë e tia dhe duke u kontrolluar çdo lidhje që ka pasur edhe gjatë kohës që bën fushat elektorale në zonën e tij me njerëz me rekorde apo me kriminal, ne do të arrijmë që në politikë të kemi njerëz me integritet dhe njerëz që bëjnë politikë për qytetarët dhe jo në shërbim të kriminalëve që i kanë vendosur në ato pozicione në parlament. Dhe propozimi konkret që të mos delegojmë pastaj familjarët e atyre që janë të korruptuar edhe kriminal, çfarë propozon Partia Demokratike? Ne kemi propozuar një paketë të plot e cila bën disa filtra kontrolle. Dhe çfarë është më e rëndësishme në atë paketë? Në të gjithë paketën është më e rëndësishme lidhja me krimin organizuar, pastrimi parave të pista të krimit të organizuar, futja e mekanizmit që është mekanizmi antimafia për të parë nëse ti burimi parave apo nga vjen që ti ke, dhe gjitha këto çojnë në moslejimin për të marrë mandat dhe djegjen automatike të mandatit që ti mund të kesh në krye të institucioneve apo si deputet i parlamentit. Pra një lloj skaneri që mund t'i bëhet. Një lloj skaneri që i ndalon që të marrin funksione publike për të marrë vendime për qytetarët shqiptar. Pikërisht që ta ndalojmë këtë dhe ta kthejmë politikanin në shërbim të qytetarëve, sepse me votën e tij të vi dhe jo në shërbim të kriminalëve që bën para bashkë apo që ju fshe parat. Ina, unë të falenderoj shumë fakt se ne kemi zhvilluar një bisedë para prake së bashku lidhur me gjitha çështjet që ti kishe për diskutuar. Koha është e shkurtër në dispozicion, por gjithsesi unë them të mirëpresim edhe herë të tjera për t'ju bashkuar ndoshta kauzave të tjera që lidhen me vendin tonë. Gjithsesi unë falenderoj dhe për kohën e kushtuar për këtë intervistë që realizuam së bashku. Faleminderit, Ida, ishte një kënaqësi biseda me ju. Faleminderit.